ανείχνειας υπεδένηση και υπροκλήρους άτομο τράβε. Αγκανίζεται νόμπατα και υπροκλήρους άτομο σκύπη. Να τβάει πιένει ομπιέκτη μου. Και με τη θέμη κοντεόν ως σέση η φιάνης. Με το δάρα και μη φιλερτέσαν υπροκλήρους άτομο τράβε και υπόμενη μήνα και την υπεδένη. Μιγά τα λίχνια δεύτερη. Ky e filloi ndërsa e mbaroi Babamondi. Të ndjen e marrë akoma të përshëm. Këte morë rrë dhe parkë dhe morë rrë dhe dhe. Këto janë në të gjithë medaljone, janë dekorata që kam në një kalorës të Skëndërbio. Ka një përse dhe një ullë vizim. Ullë e ty e të shumë. Po, keni një portret e Abazaliu këtu? Po, kemi, do të shkemi. Sari Saltëkon në Kruj. Po, tu ke retorën Bektashianit në infrashtët. Ky është Sultan Obruzi, ky është Matemi i Mamusenit. Ky është Dede Ameti, dhe shudesi Dede Reshatit, edhe unë jam shtënipi këtia. Shifën, po. Do të një më të një të rëshima, të një Bektashianit, po. Si arritë të të mbani të fërën dhe të shënë? Si arritë të mbani të fërën dhe të shënë? Si arritë të mbani të fërën dhe të shënë? Si arritë të mbani të fërën dhe të shënë? Po. Gjështë një së të përdojë të ndryshme të kërës. Po. Jam fjetare, jam të disa gju, po janë të gjitha desime. Ka në dishtë për gjithë shqipë, në më thonë në disa gju të janë. Po si këni arritë të gjithë të si kërën dhe të si kërën dhe të Në pjesë të tjerë,
Baste dietës dhe Reshadi mori drejtimin e Bekashirit në Shqipëri. Me dekretën dhe dhe Ahmet, cili tha bazë begësimin e shkuj. Dhe me gradin halife, Luan Reshad në ata. Nga të qeja Bektashoni në Detroit, qëfar të ngellu nga lidhjit të juaja dhe qëfar keni marrë ju prej atje për ta treguar këtu? Disa libra kemi marrë të pavarë të Gjepit, ishte uvesi që edhe hapit e qera. Po. Edhe ishte misionari vetëm. Një nga figurat e njona, jo vetëm të klerit, po dhe patriotismin. Po, shqiptarë. Dhe shqiptarë atje. Po. Që që me babarën gjerë nësë edhe kemë. Babarën gjerë për arriti të vijë? Ja, nuk të arriti. Pati më nësë. Arashirë se e ti i që më posë. Po edhe kërë të zëmë nësë e pata arshirë që një shumë njëri urtë i menqën. Edhe e pati më nësë. Që që ne vazhdojmë. Me atë që është atje nga Detroit. Po, a keni probleme, si që kanë gjithë fetë e tjera lidur me qështjën e këtyre? Jo, ne kemi këtë probleme shumë, për arsye se ne kemi qartë të qatë përët, qatë të tonë, jemi gjelozë, se jemi së të mund egoista për të formë. Ne mundohemi të amën gjatë dhe të tonë, të bektashive, të ufësis, të dashurisë, të patjes. Sa kooperativ jeni me jeni tjetën? Mëndohemi të iruem ato linjet, po, ka hasi që dhe komunikojmë, që njerës njerën. Mëndohemi. Sa qëndra keni këtu në Shqipëri? Kemi një 30 qëndra. Kemi gati 7 babalarë, edhe një dhe dërvishë. Kemi të e në shpëndarë në kohë. Qëndra të të janë hapë o teqë, turbë në Shqipëri. Ka pasur një 116 teqë, ja sot 30 teqë janë një linë rritur. Ka pas një 100 tyrbe, një avidur dhe 200. Ka mundohemi gjithdo fete dhe të tyrbe të ato që janë vëllë të qeta, të cilët ne kanë në të parë të amë për të gjithë njëzit dhe mamë në të marë energi pozitive. Besoj se njëzit të shkojnë e falë në vëllë. Ata më vëllë atim për të vëllë të mirat, se shtotë profeti mame, ku të ndjeni vëllë të ngushit të rejtore vëllë të mirat, ata din halë të vaj. Unja ZDD e pru kryelishatën në Korç. Por në atë kohë, mbreti Zog shkoi në vizit dhe i tha që kryetari i një kryesie të lartë, që është bektashizmi botënor, nuk e ka vendin në provincë, po e ka në kryeqytet. Dhe erdhën, atëherë zgjodhën një vend dhe u zgjodh lagja Alidem, ku në atë kohë ishte një kodrim, pastaj u zhvillua, do të thënë edhe vetë lagja Alidem, u zhvillua nga vetë Kryegjyshata Botërore dhe vetë Salih Niazidedi, i cili jetoi këtu deri në vitin 1941, kur nuk nënshkroi kapitullimin shqiptar, ose të Shqipërisë, dhe pastaj i ndodhën rastet që ndrojet këtu. U vra nga të paditur. Në të njëjtën zonë, rreth Salih Niazidedes kemi dy të më të rëndësishme. Një kemi Dede Ahmeti, i cili në kohë të komunizmit, së bashku me dervishin e tij që ishte baba Reshatin, u internuan në Drizar në kohën e komunizmit. Ata përjetuan një masakër të jashtëzakonshme mbas vitit 67. Që u detyruan një kohë të gjatë të jetojnë në Drizar, duke mos pas as për të hangë, as për të pi, as mos pas vend. Vetëm që kishin një gjë të sigurt, kishin gjithnjë sigurimin e shtetit dhe ata komunistë të cilët i mbikëqyrnin dhe i shihnin çka do të bëjnë. Mirë po, në atë kohë, këta dy klerik dhanë dëshmin se bektashizmi jetohet në shpirt dhe bën nga një vend i nemur, bën lulishtet më të bukura që dikur edhe vet agronomt kryesor që ishin profesorët merrnin mësime nga ai vend dhe nga këto dy klerik. Si që shifni, këto janë elemente të mistikës islame, më thonë vetvetiut flaka, kjo është flaka, që thuhet në anglisht flame. Këto janë babalar të rëndësishëm. Në më thonë, këtu kemi tre
tyrbe me nga tre mezare. Dhe më thonë, tyrbe i thonë këti objektit. Çdo gjë që ndodhi, po audio dhe vizuel. Kemi, për shembull, ja, një gjë që duhet të jetë këtu e njoftur për ju. Kjo është 100 vjetori i Vatrës. Dhe në 100 vjetori... Këtë vërë një kanë dërru. Dhe në 100 vjetori e Vatrës, ne kemi pas rast të jemi bashkë atje. O, më një tu. Edhe... Këri këtë jemi këtë jemi këtë jemi tu. Êshtë kënësi. Jo, atë ju një. E shifni sa është e rëndësishme kur ke arkiv. Dhe më thonë, puna ju që e botë në Amerikë, e gjeni këtu sot, edhe e shifni më qëfar forë. Kjo, qëfar e kërë e kërështë e këtë. Shifë që anë në punë e ime, e ruam të dhe mba në gjaltë të një. Për një fotografi fletë me te përse njëmi fjallë. Në anën tjetër, ju shifni se qka do të thote kur një shtëpi e mirë e ruam dhe trashëgimin kulturore dhe fedarë. A janë vjetë dhe vishin hajtë? Hajtë dhe vishin. Ja. Kjo është një fotografi me rastin e i qipi e tërëjnë të madrës. Të gjithë kleriket shqiptarë nga anën banë bota, unë mjodhen për të kremtuar i qipi e tërëjnë e temelimit të madrës. Dhe qipi e tërëjnë e pavarësisë e Shqipërisë. Vatra u kryuar 6 muaj për para pavarësisë Shqipërisë. I rastin njërin për pavarësinë e Shqipërisë. Temelimi vatra u themelimit në prim, Shqipëria fitoj pavarësinë në në to. Dhe gjithësësi, Vatra bëri edhe veprat jashtë zakonshme për të punë edhe Kosova shetë. Dhe pastaj kujtojmë edhe një nga figurat në të ndriturat e peqes me Kashani në Shtetë Bashkuarat Amerikës, Babare Gjepan. Babare Gjepi ka bërë një punë të veçantë. Për ve e për të veçantë. Që kemi në një ceremoni më të gjatë, atëherë vendosen rava e misafirve, në veçanti këtu luan një rol akustika, ku zëri ka një fuqi, një rihon dhe ndryshon në ndëqim. Ndryshon, zëri bëhet më kumbullues dhe është më i ëmbël. Por gjithnjë në të qetë, Bektashiane ka një paqë të jashtëzakonshme. Dhe ne zakonisht përdorim këtë pjesë nga këtu ku është fultorja, nga këtu dhe i paraqitet kryegjyqi së bashku me misafirin e rëndësishëm. Kjo është një. Teqeja është, dhe me thonë, kjo pjesë është 33 metra është lartë nga poshtë. Wow! Dhe më thonë, pika e lartë, dheri poshtë është 33 metre. Dhe kemi 12 kolona, e 12 kolona, e 12 emrat, e 12 imamë. Zakonisht kemi pjesën ku tregohet një video, një film i veçantë, ku shifet dhe paraqitja ndaj audiencës bëhet në formën më bashkohore. Për shkak se, Bektashit ka një regu që thotë profeti Muhammed, për 7 ju kohës, se koha është shpatë të gjithë të bretë. Ka shumë të rëndësishëm për të pasë, qka nuk kupton një klerik që është kryegjysh, duke pas tajin, ke pas vetë, hërkën, ngjyrën e jeshile që e përmendëm, dhe të gjithë elementet që e nga brezi, nga guri, i cili thotë, ndarja nga jeta materiale. Këta bura i dedikojnë jetën kombit edhe vetë popullit. Këta janë shumë përqiri apo janë... Këta janë... Ky është gati i gjallë, për ndryshe është i bom nga qiriri. Shumë. Për këto përgjësi edhe ndodh, mrekullite e këtyre ndodh që në komunizëm, kur i kanë marë t'i qesim nga një vdhenjë, ka ndodhë që babalarët kanë qenë si kur djetë. Ajo qka ne duhet të kuptojmë është institucionet bektashiane në botë, që janë në gjithë anët e botës,
kemi sari saltëku që vinë në Shqipëri, për herë parë në Kruj, në vitin 1330, ende parë Osmanlit. Vendet e shenjta në Shqipëri dhe në pjesën e Ballkanit janë gjithë të qe me nam dhe me emër. Dhe këtu kemi kulmin ton, i cili është Mali Tomorit, Mali Tomorit i njohur në botë me mrekullitë e veta dhe një mal të cilët poetët tanë, rilindasit tanë i përkushtuan poezi dhe vepra, duke ditë se vetë Qajupi, edhe se nuk i takonte komunitetit, për këtash janë, dhe duke pas malin e vetë afer, a i veprën e vete e dedikoj baba Ali Tomorit. Pastaj kemi Bektashizmin dhe Abaz Aliu Gjurmën, larë, dhe ju i shifni në vende gjithni ke studius të jashtëm të cilën i thonë. Quka e Abaz Aliu të është e rëmbullak në tri anët, ndërsa në katër, në të katërtën varet të thikë poshtë gramines që e ndanë nga quka tjetër. Ju dini se në Tomor ishte Zeusi vetë, ishte Dodona. Pra, kemi Bektashizmin në Shqipëri, kemi Lezerit Frasha, dhe këta libra janë që i bëm Bektashit në atë kohë. Shifni shkronja e parë, latine, bëhej vetë nga rilindasit tanë, nga Bektashit. Sami Frasheri, Naim Frasheri, Abdyl Frasheri, të gjithë ishin studentët e baba Alushit, se baba Alushit, kër i dërgojnë në studime që shkuan në Zosimea të Janines, kër u këthën i pyti, keni shku në arkiv? Jo, të këthemi, se më nuk ju qova shkollë, se më nuk qova thelësi, dhe me thënë, këto morën thelësi, morën diturin, dhe pastaj, normal, koha tregoj që këto ishit një lër rënjët më të rëndësishme të asaj kohë. Pasë në dhe një thënjë dhe Musin e Kokolari? Musin e Kokolari ishte vetë Bektashiane dhe ju e dini se në studimin e vetë që ka bërë magistraturën në Romë, ajo ka bërë studimin e Naim Frasherit. Dhe me thënë, në bazë Naim Frasherit. Naim Frasherit ka qenë... Po, në misë të botës fitare filozofike të Naimit, më parë së shdo një tjetër është zotë. Fuqi miniatyrshme, fuqi prodhuese dhe udhëse të çdo lëvizje toksore dhe qillore. Në një vend kupton këtë fuqi rinore në formë panteiste, ai beson tek një Zot i cili për të madhe madhësinë e tij tregoi veten në çdo gjë, mjekosisht çdo gjë është tek ai. Në këtë mënyrë ai krijoi botën anima universalis. Ky shpirt që ndodhet kudo, që fshihet në çdo gjë, ka forcë prodhuese. Ajo me dashurinë e saj kudo dhe kërkon ndonjë çdo veprim. Mosinë. Musine Kokolari ishte vetë Bektashiane dhe kemi fond. Tani, kemi Bektashizma dhe qështja kombëtare shqiptare. Gjithë këto bura që i shofim nga Ali Pashë dhe Pelena, Ismail Gjemali, Babë, Dutë, Karbonara, që bënde shkollat e para, Ibrahim Temo, Baba Kamberi, Baba Seiti, Baba Selimi, Dervish Dedej, Baba Hisnim Ilçani, të gjithë këto ishin personat që ishin që në fillim në lidhje të ngusht me vetë qështjen kombëtare tonë. Dhe i shifni, këto njëherit duhet të dini se në etapat, nuk ka etapat e cila e merte qështjen kombëtare ku nuk ishin Bektashit. Kemi Akif Pashë Elbasanit, në kohë të baba Ahmet Turabit, kemi baba Fejz Gulqizën, i cili bënte luft dhe mbajti flamurin kombëtar edhe në kohë të turku, që pambarësisht që ishte... Shumë një gruatë! Po, të trashëm vetëm desha këtë të regoj edhe këtë pjesë, që është shumë e rëndësishme, është Kongresi i Prishtës, që u mbajt dhe është elementi i parë që i vëndu ashtit shtetë. Se është i pari komuniteti cili u veçua dhe bëjë një kërkes për regjistrim të komunitetit fetar në shtetin shqiptar. Kongresin Gjirokastrës? Pas ta jenë normal, kemi Kongresin e Gjirokastrës që i bën edhe ajo një vlerë tjetër që i e prapome, pas ta e kemi Korçën e cila bën një vepër hynore ku vjen Kryegjyshata këto. Këtu e kemi Selin që e panë, Kryegjyshatën, pas ta i kemi
kongrese bektashiane, por mua më tepër më intereson për botën në Amerikë, për shqiptarët në Amerikë, të shihet se sa vlerë ka bektashizmi në botë, duke i marë se të gjithë ato mistik që janë sot të njohur, gjithë përafërsisht kanë lidhje me bektashizmin. Gjithashtu edhe Rumi, i cili ishte një tradicional, pastaj kaloi duke marë mësime nga Shems Tabrizi, filloj të kohë. Po të shumë, për shumë? Këto janë pjesë që kanë qenë të bektashive, të familjeve bektashiane. Nëse e shofim letërsinë, Dervishet do të kënë orë të tjilë me zëgjira? Po, babaj ka... Motorisht, babaj. Babaj e kërëgjushi e mba. Vetëm aji këtë këtë orë. Ashtu, edhe këtim, që se aji ja jep, ja jep. Këtu kemi letërsim bektashiane në Shqipëri, e cila lidhet që nga ditët e para, në kotë perandorisë Osmane, ne kemi edhe vetë baba Facebook qiza që shkruan, thot kjo adhupi, kjo adhupi që vjen të regon për sultanit të në gjera. Bejdegjit, shkrimet e para që ishin shqipe me shkronja osmane, ishin një loj i bektashizmit. Këtu i kemi kongreset. Këtu janë rozan. Po, këta janë pjesë që rrinë në tavolinë. Kjo ka qenë e haqenë. Pse këtu në gjyrë tjetër edhe ato e ishqipë? Varet prej rastit, prej prodhimit, prej kush i ka bo ose kush i ka bo. Nuk keni vetëm gjyrën jeshile, jo keni dhe gjyrën atë? Jo, ne kemi gjyrën jeshile, gjyrën e kuqen, gjyrën e verdhë. Këta janë gjyrat që ne imi. Këtu i kemi Shqiprinë dhe si është gjyshata dhe pjesët e relikteve. Ndërsa, në këtë anën tjetër, i kemi po të njëtët si vinë nga gjyshata të ne. Tërnë elemente bektashiane... Do muzalët që kanë krytë ndryshën ato tjerët? Po, gjithsesi, gjdo rajon ka, gjdo baba ka formën e vete se si është. Dhe këtu i kemi unazat, këtu i kemi vullat e atërshme, po, vullat e atërshme, dhe me thonë, bektashizmi dalon për shkak se ne jemi shumë administrativ ndryshe nga... Këtë tjero? Nga mrenda islamit të vetëmit kemi një administrat të kosaqme. Kjo është... No. Kemi një pjesë të teqeve. Teqeje detroidit. Gjithni rol shumë të rëndësishëm gjatë komunizmit kishin këto treqe teqe. Teqeje detroidit, teqeje tetomës dhe teqeje gjakomës. Përshkak se këto fatkecisht, këto dy poshtë ishin të ndame nga vetë shteti, dhe pastaj me teqen e detroidit duke marë parasysh se baba Recepi ka bërë një rol shumë të rëndësishëm dhe ju e shifni First Albanian. First Albanian dhe këta shiteke. Edhe këtu keni një fotografi të Dede Reshatit dhe vetë baba Recepit, kur ka qenë misafir baba Dedeja të kërë. Dhe i shifni baba Recepin, thënjet për baba Recepin, dhe gjithashtu e kemi një fotografi të jashtëzakonshme të klerikut të madhë që e ndihmoj edhe që shërbeu shumë baba Recepin, baba Arshiu, i cili jetoj 106 vjetë. 106 vjetë duke i ruajtur Shqipen, duke i ruajtur bektashizmin e vërtet, dhe këtu e ke baba Arshiun dhe Dede Mondin në vizit. Obama, gjithashtu kemi Obama, presidenti Obama, ka qenë interesant se u dha momenti që ne i bëm Obamas një në gazetën tonë, në ballinën e gazetës, ishte Obama. Dhe rastësisht, në atë kohë, ambasadoret large që ishte nga presidenti Obama, quhej Susan John Cook. Dhe në një takim, i tregoj une, ne jemi këtë, dhe ja tregoj që e kemi, ne, presidentin Obama, e kemi në ballinë. Dhe e tha, vetëm pak, ju jeni, tha, i takoni komunitetit, bektashi që jeni me drejtim islam, po, dhe e thiri zyrën, tha, imaginoni presidentin tonë të Amerikës e kemi në ballin të një
organizate ose të një drejtimi fetar të cilët janë islamë. Dhe më kërkoj. Ndërkohë, baba mondi më dërgoj me DHM dhe kur e pa, tha unë këtë do të gjithë. Ndërkohë, e qënë shpit bazë dhe Obama i bo një falimenderimit. Kjo edhe vetë kemi një element të kripës, që është në copë e madhe e kripës, dhe ne këtë në tavolinë pysin ato kush, qka është këtë po? Edhe me, po, që ku e kje këtë, mendoj, është një shenjë. Pa, është një shenjë. Bo, Vëllëndi, në silë disa kujtime nga ajo parada që është zhvillua në Francë, mbas atij akti terrorist dhe ju marshua në mënyrë simbolike në mes Parisit. Ne fluturoheshim në ajo gëzimi ose në ajo trotrokitje atyre popullit francez, që pavarësisht se në nuk takon presidentin, po populli na pritet me shumë dashuri, atë ajo ka u krah për krah dhe vazhdua marshimin. Kur mbaroi marshimi i qeverisë, ne ishim fund fare, atëherë ne dorëm të kamër para gjithë popullit që përbajte makina kur në këshim në dhëmë për të transportuar, atëherë atë vazhdojmë nga 500-600 metra, në gjithë në palatët, në rrugët, në gjithë shka. Mërtisë njerëzit për të rëtërkisim, për të ashurin, që, ose të dhëmë për atë që ne ishim bashkuar. Pra, duke parë të ata dhe ne, atë që se kanë parë në Francë ose në në tjetër. Kemi një moment aty, kur ju jeni në paratë, ju i fusë një kratë dhe klerikëve tjetë. Po pra, si ndodhi kjo, është spontane, apo ju vetë... Jo, e pram që neve, po kishim fituar një popularitet të tjetë, në popullit të një simpatia të ere, e të bashkuar për të regu Francës, që jeto edhe kështu të bashkuar, po jeto vetë për të vrarë. Ajo, qka ishte ma rëndësishme, ishte se babaj ishte i vetëmi klerik, që ishte uleqës i rangut lartë, edhe këti i takon të ti mare të kratë të tjerë. Dhe gjithashtu ishte se ajo parad që u bë, populli francez duke njohë babërmon nga par, dinin që këj katërsh vjen nga Shqipëria. Dhe kjo ishte ende më bukur. Dhe aty shqiptarë një natërisin me emrën dhe lesmon, nga aty me emrën, se ata tjerë nuk i njëfshin, bu më njëfshin, babërmon, babërmon, po ku të njohë vëndy, dhe mu. Po ku shqiptarë dhe shqiptarë dhe shqiptarë dhe shqiptarë dhe shqiptarë. Qëfar jo në e pati në kjo parat, më pas, jo qëfar më suat nga kjo? Gjithë televizor, gjithë medjet e dam, një gjithë më rrushë që Shqipëria dhe kjo vazhdojnë në Shqipëri, djetë e tilë, për është se dhe një këshimi në shumë dërfetarë, që të gjithë me njëri tjetëri, ne këtu kalëm shumë mirë, plus që ka një bashkjetes e Shqipëri me diskonë të vetarë, pra martohen me katolikë, martohen me ortodoks të jetë edhe atje të po, që i kësharë për të parë, për të se kështë gjuar për këtë vëndë, edhe e për të marë mirësin e këti vëndi. Pra se shtotë profetik moment, drejtori vëndeve të mira, kur tjetë një gushtë, ata e dinë halën tuaj. Edhe këshu, njëzit vinë, marë gjithë më onurate, bekim, për këtë mirësi që kemi, edhe për të dëshuri që kemi diskonë të vetarë. Klerikët e kësaj të qe, i cili është pjestar ose pjesë e këti stafit e këti kleri këtu në këtë të qe. Shëndetit? Shëndetit, si jeni, si e përbani? Diçka rrët fjesë bektashane dhe besimtarve tuaj këtu në këtë të qe. Bektashizmi është një hundë mistike islamit, që qonë njeri unë drejtë kërsa së mërisë. Njeri ju për të përsosur i duhet në dy lejtë shpirtëror në bektashizm. Njeri është mërshidi, në dhe titre është reberi. Ose në Shqip, mërshidi baba shpirtëror dhe nëna shpirtëror e reberi. Me këta dy lejtëa shpirtëror, ndihti shkon në rëturgus vërtet që është son të ekim balizat. Në të në tani? Sa ka gjithë për kraj edhe mbështetje bektashizmi mbas viteve 90, kur dihet se para viteve 90 nuk ekziston dhe fare feja dhe ishte vështirë ta predikoje fen, dhe sidomos fen tuaj bektashizmi.
në betashizm ka gjetur shumë, domethënë kanë kundërbuar besimtarët, po mi të gjitha është kërgjyshë janë, i sotën dhe dedë më në Brahimaj. A i ka punuar shumë, domethënë që ka silë betashizm dhe në këtë që është sotë, domethënë. Sa i dashur, sa popullor, sa është tek besimtarët dhe baba mëni? A i është shumë i dashur, shumë popullor, shumë i këpritës, shumë bujarë. Ashtu si se dorë vetë rruga e Mohamed Aliut e Hanxhi Bektash Aliut. Ju falim dhe vetë. Hanxhi Bektash Aliut, të 12 imamëve. Vikje, të dy e kështu, si ku pi unë. Për djalin tim Avenieri, për vajzën time Andromeda, me gjithë fëmijët dhe burrin e saj, për gruan time Altina. Vikje e emrin nënës. Hane. Hane. I pace, bici, e gat. Ti moj hëna 15 që jep lules bojën e vetë.